I am
from the sky. Friends and liars, don't wait for me, 'cause I'll get on about myself. But a million miles under my heels and still too close to you. I am not your rolling wheels, I am the highway. I am not your gumbin ride, I am the sky. I am not your blowing wind, I am the lightning. I am not your moon, I am the sky. Sit in front of white paper, trying to write about you. Darling, don't you know I'm in love with you? You are gone and I'm home, all alone. I think of you and I cry for you, 'cause there will be no more kisses from the girl that I love. Now I feel lonely without you. You made me feel brand new, and I felt like a bird with you, and I could fly through. We could swim on any lake, we could run on a horn rain, we could watch the sunset, we can wait for sunrise, Ta shea yeah.
shpirt në zemër Për mua dhe të mbete Një angel Një angel Ti je një angel Me kra të thyër Për pulit e shmbal Sa lar nga yje Ke qene mirë, me mirë se t'jo bot Ke fluturuar, je rëzuar sa posht Më rune di, kjo është hija jote Ti sje këtu është, ëndër e keqe Ta shea jë, pas kustë një Në shpirt, në zemër, për mua dhe të mbete Një angel Një angel Arber Krasniqi, faleminderit shumë, unë pas ka marrë mallin me qenë prezent koncertet e Arbrit se për ndryshe në Voshtre, shpesh kanë organizu mbrëmje në çdo mbrëmje e konë prezent. Faleminderit shumë për ftesën Galtrinë, është knatësi. Ka qenë një verë kogja aktive, zakonisht në për Prishtinë, do me thonë, Voshtre për bëhet tjetër muzikë tash. Tjetër muzikë tash, asë kom dojë po vetë fundit Voshtre, jo i shala se kanë haru zakonet a ditë Definitivisht ka qenë e verë shumë e mirë, për atë sos gjatë. Po jo më Voshtre. Jo më Voshtre. Dhe më thonë, Voshtreja e paska arru këtë modernën, të themë.
ka fillu më ndryshu muzika, më ndëgju muzikë ndryshe, po zbesoj që se neve nga ka morë molli, dyshush nga që një amësu, sigurisht me orë në koncerte, me ngu rock, klasik pak, është një far mungese e modhe, se ju që s'po dojnë, apo s'po nga premton ku ashtë dorë me qenë prezent? Është mungese shumë e modhe edhe ka ndiku një milion faktor pëse mo nuk po bëhet muzikë, sidomos qytetet vogla, se rock muzika në përgjithsi nuk është muzikë në trend, është, dhe me thonë pak njerëzë dëgjojnë fatkecisht, që ata pak më ledhen në Prishtinë. Kështu që ajo mënet me kone rëmbullaksimi krejtësoj, si që ka pëndodhë me muzikën në rock. Po, në koncerte kur vëshëm i ke pas do pika ma ritmike, diçka më shkove shumë slow, a ki diçka për njëve pak me na në gjollë, ashtu një farë? Po, mënë me bo diçka hoku i bjef. Hajde hoku i bjef, shkojme me një blok pak ma gjollë për shikuset, qoni për i gjumit. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Well, baby, this baby don't treat me this way, cause I'll be back on my feet someday. You all this understood, you ain't got no money, you just no good. Guess give me a sad soul, how to buy my things and go. That's right, hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. The road, Jack, don't you come back no more. Brazil, I'm Zuid Afrika, professor, I hear him seem. Blutjet si me ang për prita, kur a i thiri emrën tim. Por as njën gjës kisha mësuar, në brëmi shan të akim e ty. Për një si lemza e bëkuar, dras të zes që i aty sy. Bëm, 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 o më mos më nga të smo, o mos të lutëm një. Don't you come back no more, no more, no more, no more. The road, Jack, don't you come back the road, Jack. Don't you come back the road, Jack. Don't you come back no Të lutem, të lutem. Faleminderit shumë njerë. Arber, për ndryshe je edhe kompozitori muzikës filmike, në shumë shfaqe, në shumë filma, besajnë filma edhe që në shfaqe ndërkomtarisht. Po, po. Kompoz fotën. Je artist, po ju rasisht është artist se vjen edhe nga një familje ku bëven e ka një artist shumë të madhë edhe të minion. Faleminderit shumë për respektin edhe për ftesën edhe për gjithë shka, ne me dëvërtet një jemi më ti, po kjo nuk është arsyja, dhe me thomë pëse jë marë, sepse është kogja gatë emisioni, po mirëna edhe me komponime, filmike, gjithashtu kam edhe muzikë cilat i, dhe me thonë, komponej për produkte online, reklama, dokumentare të ngjashme. Edhe është mirë. Perfekt, sa po cilën këtu knatësi në krasim me koncertet, me qenë se janë stopua në një ku pandemije dhe jo regullisht po mundëri me qenë aktiv, është një farë në ndërprerje të themë shpirtërore, me qenë se sigurisht ju mungon publiku, ju mungon performansa live. Qashtu, vera u konë shumë e mirë, Kaltrin, këmë bu muzikë gjithandej, nuk këmë ujtë me dalë jashtë për shkak të gjendjes me pandemin, po mrena Kosovës ka qenë definitivisht një verë shumë e frytshme, po komponimi edhe puna në studio është krejt diçka tjetër, është një punë teknike e gjatë dhe e lodhshme, para fërsisht një kongë me prunë produktin final, edhe mos me morë parasyshish punën e komponimit, diku një 200 orë puni, merë një kongë 2-3 minuta që dikush e ngonë 10 sekunda dhe ja bënë skip. Do me thonë qa që merë kohë me kryu një kongë,
Përveç asaj, unë tash prej që ka fillu pandemia, në pamundësi që thati me bu muzikë live, kom fillu me bu muzikë online, edhe prej atëherë nuk e kom ndërprej, thuj jam baza ditore, bëj muzikë në dy platforma që janë Reddit edhe Twitch. Edhe... E qka janë këtu Arber nëse bën misë rukë? Janë platforma, mëna me thonë, gjajshme me Facebookën, po... Takohen artista aty? Reddit është, me thonë, është një platformë shumë e mirë, ku pamjet në video që mëna njerës të mi po, dhe me thonë, vinë njëre randome, automatike, dhe me thonë, ka ndodhë në erë i kompost, diko një 140.000 live viewers të bo muzikë. Nuk janë gjithmonë ata numra, po janë numra solide dhe të knaqëm. A janë zakonisht ndërkombëtar? Po, po, shumica janë... Me qenë se si platformë për mu qenë ka e panjohur? Shumica janë Amerikan, ka edhe Evropian... Pikërisht ata që e dojnë edhe muzikën Gjermanis, po, ka shumë prej Gjermanis, Polonis, Zvicrës, Amerikës, që thashë, dhe e kena bu një farë... U kriju një farë familje atë mrena Redditit edhe Twitchit, dhe me thonë me njerës të njejtë, veç më në të mundru platforma, e kom kriju studion me mundësi, kom kamerat edhe, dhe me thonë, transmitimi bëhet në kohë reale dhe kualiteti është i studios. Kështu që nuk është veç një mikrofon që më në të më dëgju keq, po njëtë njërë që që jem të ingjizu për mes RTK-s, njëtë njërë ingjizoj, dhe me thonë, gjatë transmitimit online. Wow, ky kontakt, më them, me artista ndërkomtar, me publik ndërkomtar, atë ka ndihmu ty diçka me ndryshu të vetja për të mirë? Po. Ose ndo një këshil, ndo një kritik që ke mujtë me marë nga ata? Po, po, është shumë interesant të shpesher kur flasim për ndërkomtar të njërë të pa drejtë, thejme që janë të ftaftë. E unë, në eksperiencët e mija, e kam kitë këndërëtën. Do me thonë, një njerës qashtë për ullën edhe qashtë të afërt me njën e tjetërin, so që është e pa besushme. E kom pasë mundësin tash një kongë para 4 muje ka dalë, Willow Tree. Willow Tree ka qenë komplet një bashkëpunim, do me thonë, për mes faqës Reddit, tek shkrusja është një prej... me thonë mikev, mos me thonë fansev, që vazhdimisht më ka dëgju, edhe e ka shkru një tekst briljant, cilin e kom komponuane, edhe krohës kësoj, një band amerikan, Western Junction, dhe me thonë ka marë pjesë me disa back vokale edhe gitarët tyne, ku mos me arru edhe Leonard Sanhasin e ka bu solën e asaj kongës. Po du me thonë... Ky bashkëpunim gjithë shka virtual? Po, gjithë shka virtual. Gjithë shka virtual, do me thonë kur nuk jenë ataku faktikesht, sepse puna ka fillu prej Redditit, prej që ka fillu pandemia. E tash po besoj për një avdit, del edhe një kongë e re, edhe kjo është bashkëpunim me një Amerikan, është komponimi tina faktikesht, po ka pas qefën e me orkestru edhe me këndu kongën, thirët a i shërëf binder, do duhet të isha aty, është një kongë shumë e mirë, cilën jëmë të punu vazhdimisht, do me thonë me pru. Po, saj për këtë videoklipev, saj e i gatshëm me... Jo, videoklipe nuk kam asë një. Kam mendu me bo, po me të regu drejtë, one, jo që nuk kam qef me pas një videoklip, se tek e fundit është arkivi mirë. Por, nëse vjen puna me shpenzu pare për me kriju një spot, unë ma me knatësi, do me thonë, shpenzoj për me bleni pajisje të rej, që unë vynë bazat ditore, soj të akonë studios. Studion e këmë dërtu mendimen që që dhe dhe të të babit, ku prej moshës 5 vjeqarëm ka përkra soj të akonë muzikës. Këmë pas 5 vjetë ma pa të bleni sënd, babi atër ka qenë të punu në arsim, pa rogë vitet e në dhejta. Halonë këmë ide se që që ka paguat sënd. Po jëmë kohën fëmija ma i lumë tërë nështëta në rajan, atë shëmë jëmë gëzu. E për kraja tina vazhdushme, më ka bo që me ndërtu studion, po gjithashtu edhe në kohën e pandemis, kom investu këgja mirë, të i marë parasysh, do me thonë edhe muzikën e vazhdushme, edhe në mirë fizikë edhe online. Fundi Arber, kom një përshtypje muzikën që e bëni jo, është artë edhe besoj që e bëni me shpirtë, dhe nuk prit një asë njëherë të them fitime të më dho,
nga kjo, prandaj edhe po mendoj që arsyeja, ndoshta njëra prej arsyeve që nuk investoni shumë videoklipe, është kjo pjesa, sepse bëni muzikën, me ndëgju ta ma një vesh, tem që din se qka është muzika, edhe Qashtu është një lloj kontributi për edhe për artin shqiptar. Kjo që bëdhu ti është që me vërtet, po në shtetet konsoliduame, që nuk e fajsoj shtetin, sepse është i bresht hala, po zakonisht njerëz, domethënë, cilët e bojnë muzikë që nuk është komerciale, e kanë dorën e shtetit në përkraje tyne, domethënë, unë përveç kësaj muzikës që e bënë më sot këtu, unë komponoj edhe muzikë për kam komponu si 12 vjeçar muzikën për Lutfi Musiqin, një prej dëshmorëve që ka qenë, do të thonë, master i inxhinierisë prej Anglisë, ka ardhur dhe ka ra për këtë vend. Si puna e ti ka pas edhe heroj shumë tjerë për cilë kom komponu, po që ka po du me thonë është që shteti dohet me gjithë mekanizma për me përkra artin edhe kulturën, sepse tash fatkeqësisht po e mbrohet gabimisht gjithçka si art dhe gjithçka si kulturë. Shembull, me marr një X këngëtar apo këngëtare që më shumë janë showmen, nuk po duam me përmend emra. Edhe portalet shembull i qasen si artistja. Tash, derisa në karrierën e saj, përveç dy kongë që i ka, do të thonë që mundën me qenë eksplicite, nuk po duam me paraqiku absolutisht, po termat janë të gabuar. Nuk mundesh me thonë artiste. Se për me qenë artist, unë për vete nuk e menaj vetën që jam artist. Do me thonë, jam mirëna me muzikë të njëtën time, po është titull meritor. Nuk mundesh gjithë kujtë mi thonë artist. Atëherë po bohëm gjithë kryetarë dhe gjithë inxinjerë, sepse... Gjithë artista. E meritojme. Ashtu është pa kryu, artist është cili do njëri që kontribon për artë, si për pikturë, si për pamjet një lokali, një shtëpije, po ashtu edhe muzika, me qenë se është e bukur, po për të krijuar bukur duhet të krijohet nga një artist. Orben, mos ti na shumë kësi tema, se s'kena qef na shumë me folë, na vështër në litë, po shkojme me një pikë muzikore edhe pe përmbyllëm këtë pjesë të intervistës me ty, të fajndër edhe në nga zemra që ishe sot në dy det ishte knatësi. Shumë faleminderit, është knatësi e jam, ja, shumë faleminderit. Veç të dashur, erdhi koha për stolin e parë, po pas kongës së Arbrit, pas ta ishime prapë në stolin.